Shqipërisë. të të them unë një list të gjatë me tregus, që është kompletë ndryshme nga kjo që thotë krujë ministri, nuk besoj që ja dalim edhe me propagandën e tyre. Por, i referohem dokumentit që publikoi komisioni, në bas raportit që soli qeveria shqiptare, ato publikuar një dokument të o, o, interim benchmarks, tregusit e ndërmjetëm, të cilët do t'jenë fushat ku do t'filoj dhe të, të negociohet. Aty thuet që ekonomia shqiptare është nën në potencial aty thuhet që ka një pabarazi të madhe. Të ardhurat për frym janë 33% të të ardhurat për frym të bashkimit e Europian. Shqipria me gjithë mund të aketë rritur pagën minimale dhe mund të këtë bërë një indeksim minimal pensionesh. Ka... Pagën minimale në sektor publik, bëhet të se për, për sektorin publik, përstaj... pa tjetër, sepse tamdajn. a i vjek tregun, a nuk është me komandën e, për... e socializve. Me gjithë mund të këndodhur këto rritje minimale tashmë, Shqipëria është e fundin Balkanin përëndimorë për paga, për faturë sociale, për faturë pensionesh. Pra ma thotë që kemi barazur me manezi pagët me satara. E, tani, në qopë se tregu si jonë është paga administratës publike, e barabar me manezi që ka një popullësi prej 500.000 banorës, sa gjysma më tiranës, unë heqdorë, në qopë kjo është ambicia jonë. Uh, në këtë moment, sot qytetarët ka nevojë që t'i flasim drejt, dhe gjepin e tyre, gjepin tuaj, gjepin tim e dim ne më mirë se kush do tjetër. Sot uh, mund të kemi një situatë ku uh, qeveria deklaron që është rritur produkti brënë bruto. mbruto, a i rritat në mënyrë naturore, nga vitin vit rritat, sepse le njërë që ke pasur një rritin inflacion e 30% që ka rritur në përgjësit shmimet, që ka pasur një cikëll në ekonomi po pytja është sa është transmituar kjo në mirë për qytetarët. Dhe kjo dokumenti Komisionit Europian të regon që nuk është transmituar në mirë qënje. Dhe kur flasim për vitin 2030 si objektiv, ne duhet kimi parasysh këto të regus ekonomika, i bëjmë do të 2030 të në sa vëndet Europiane, ore sa vëndi me i keshë Europiani? bëjmë do të? Kjo është pytja që besoj ka vëndë për të, të diskutuar. Unë besoj që keni pytja e rëtorike, pasit për gjithë e ja. Ska ndodhur në një de... vite, do ndodhi për 5 vite kjo gjëja?